Dielli është një llamp që ndiqet dhe hëna është një dritë e pasqyruar. Zoti plotfuqishëm ka thënë: Qoftë i lartësuar ai, i cili e ka stolisur qielli me ysi dhe ka vënë në të një kandil të ndritshëm dhe një hënë që ndriçon. Dhe në të e ka bërë hënën dritë, kurse diellin e ka bërë fener. Mrekullia shkencore. Për më shumë se 14 shekuj më parë, Urani ka treguar ndryshimin ndërmjet yjeve, planeteve dhe hënave përkatëse, të cilat janë përdorur si shembull në ndryshimin ndërmjet diellit dhe hënës. Astronomët bashkohorë, vetëm kohët e fundit, e kanë zbuluar këtë fakt, sidomos pas shpikjes së teleskopit dhe pasi kanë kryer shumë kërkime fotomatëse mbi yjet dhe trupat qiellor. Dielli është një lëmsh madhështor që lëviz në hapësirë dhe që na furnizon me dritë, nxehtësi dhe energji. Është si një llamp që digjet, ndërkohë që hëna është një trup qiellor i cili pasqyron dritën e diellit për të ndriçuar tokën gjatë natës. Ky fakt u përshkrua në dy vargjet e sipërpërmendura 14 shekuj më parë. Vallë, kush mund t'i ketë treguar profetit Muhammed rreth kësaj, përveç se Zoti i lartësuar? Fakte shkencore. Energjia e diellit prodhohet nga shpërthime atomike të atomëve të hidrogjenit, i cili është përbërësi i saj kryesor për furnizimin e atomëve të heliumit thellë në brendësi të diellit, ku ka një densi, shtypje dhe temperaturë të lartë që arrin deri në 1.500.000 gradë. Kjo energji çlirohet në formën e rrëzatimit elektromagnetik. Ky është rezultati i një bashkëveprimi bërthamor dhe shkryjes së katër grincave për të krijuar një thërmi heliumi. Energjia që tepron pas bashkëveprimit çlirohet në formë energjie elektromagnetike e ndarë në valë të shkurtra, të kuqërremt dhe rreze ultraviolet. Kjo tregon se dielli përfiton energjinë nga brenda përgjatë një bashkëveprimi bërthamor në një shtypje ndërtësi dhe densi shumë të lartë. Ai ngjan një grumbullim madhështor grincash që është krijuar për të pajisur tokën me dritë, nxehtësi dhe energji. Dielli është një yll dhe një trup qiellor që shndrit, ndërsa hëna është satelit i errët që pasqyron dritën që ajo merr nga dielli, siç ndodh në të gjithë satelitët e tjerë natyrorë.